Të nderuar të rishikues të dashur vëllezër dhe motra më Krishtin, ja ku jemi së bashku në emisionin për javshëm besimi krishterë ortodok, Krishti ungjall. Si që dim në Shqipëri, kërkohet të votohet një projekt ligj në lidhje me shëndetin seksual dhe më konkretisht një ndër pikat është dhe surrogacioni. Nuk do flasim për ligjin, sepse i takon të flasin ekspertët, por ne do flasim për fenomenin e surrogacionit, një zgjidhje që është, si pas këndvështrimit krishterë ortodoks, shumë e gabuar dhe me pasoja negative. E para, fëmija është një nga dhuratat më të bukura dhe më të shtrenjta të dashurisë për një çift burr dhe grua. Prandaj edhe një çift mashkull edhe femër, pavarësisht se konsumojnë kënaqësinë seksuale në marrëdhëniet e tyre heteroseksuale, përsëri ata përtej kënaqësisë duan që kjo marrëdhënie të japi frutin e dashurisë së tyre që është ngjizja, formimi embrional dhe lindja natyrore e fëmijës së tyre. Duhet dim se lindja e një fëmije nuk është qëllimi i një martese, por bërja një e çiftit në një mish apo njësi, pra një trup me dy shpirtra, personalitete, pikërisht ashtu si na thuhet edhe në Bibël. Për këtë arsye njeriu do të braktisë baban dhe nënën e tij dhe do të bashkohet me gruan e tij dhe do të jenë një mish i vetë. Mirë po, përsëri lindja e fëmijës e ndihmon këtë bashkim martesor që çifti të qëndrojë bashkë, të ripërtërihet dashuria, të riprodhohet çifti dhe të vazhdojë zgjatimi i tyre gjenetik në kohë dhe në hapësirë, ashtu siç është rregulli i natyrës dhe njerëzimit urdhëruar nga vetë Krijuesi, i cili thotë në radhë parë njerëzve: "Të jeni të fruqëm dhe shumëzoni, mbushni tokën." Mospasja e një fëmije për një çift heteroseksual për arsye të ndryshme biologjike, shëndetësore krijon vështirësi psikologjike dhe sociale tek çifti. Kjo situatë rëndohet dhe për shkak të amplifikimit të gjendjes stresante dhe nga shoqëria, si të afërmit, miq të cilët ju kërkojnë dhe ju urojnë për një fëmijë çiftit. Infertiliteti apo shtërpsia ka qenë një problem që në kohët e hershme për njerëzimin dhe gjithmonë është përballuar e para me besim tek Zoti, sepse na thuhet për Zotin: "Ai bën që grua e shtërp të banojë në familje si dhe nëna e lumtur, si nëna e lumtur e fëmijëve." Në Bibël na tregohet shumë herë për problemet e grave infertile ose shtërpa, që e zgjidhin çështjen e infertilitetit të tyre me besim tek Zoti dhe me ndërhyrjen hyjnore dhe me anë të mrekullive u bën nëna. Në pamundësi nga ndërhyrja hyjnore ose nga banat mjekësore, steriliteti është përballuar dhe me adoptimin e fëmijëve dhe kjo është që nga lashësia. Për shembull, në rasti ishte rregull se një grua merrte fëmijën e një grua tjetër, zakonisht sklave, që ta mbante në bark fëmijën e burrit të zonjës dhe që në momentin kur linte ishte automatikisht i zonjës. Ky ishte një rregull i një shoqërie sklavpronarësh, si ajo në Mesopotami rreth viteve 2000 vjet para Krishtit. Atëherë gruaja kishte të drejtë të jepte burrit një grua tjetër sklave, që të jepte burrit të saj një pasardhës dhe ai automatikisht i kalonte në pronësi zonjës. Në Bibël na përmendet rasti i Sarës shterp, infertile, që nxiti burrin e saj Abrahami të shkojë me sklaven Agara dhe prej Agarës të lind Ismaili. Ai është ati i popujve arab. Por kjo mënyrë njerëzore nuk funksiononte normalisht sepse asnjëherë nuk shkëputej marrëdhënia nën-fëmijë dhe zonja që merrte fëmijën pavarësisht se kishte autoritet mbi gruan sklave dhe mbi fëmijën e lindur, nuk e gjente asnjëherë fëmijën plotësisht të saj. Kështu u lindi probleme sociale, ashtu si ndodhi me Sarën, kur u bë vetë nën dhe i lindi Isakun, atin e Izraelitëve, dhe pastaj ajo e përzuri dhe sklaven Agarën bashkë me djalin e saj Ismailin nga shtëpia e Abrahamit. Ndërkohë, pasojat e kësaj historie dhe të konfliktit midis dy grave dhe fëmijëve tyre vazhdojnë deri më sonë në lindjen e mesme, si konflikt shekullor mes arabëve dhe izraelitëve. Prandaj, edhe kjo zgjidhje që ne e përmendëm, që vjen nga lashtësia në një farë mënyrë lloj surrogacioni, nuk i ka zgjidhur problemet shoqërore. Kur dëshira për prindërim është shumë e fortë mes çifteve, por kjo nuk mund të realizohet natyralisht, dhe kjo pamundësi bashkohet pastaj edhe me egoizmin, racionalitetin, apostazin ndaj besimit në fuqinë e Zotit, njerëzit kërkojnë dhe shpikin mënyra apo alternativa të tjera ligjore dhe shkencore për të pasur patjetër fëmijë
madje përpiqen të kenë patjetër fëmijë duke shkelur rregullin natyror të krijimit dhe etikën dhe identitetin dhe rolin e gruas si nën që e ngjiz, e rrit dhe edukon fëmijën. Por edhe të vetë fëmijës që nuk duhet trajtohet si një send dhe timohet e drejta si një qenie njerëzore unike, i cili duhet të ngjizet, të formohet, lindet, rritet sipas rregullit të natyrës. Një nga metodat më të përhapura sot e mundësuar nga teknologjia e përparuar që nga viti 1978 është ajo e riprodhimit të asistuar, i cili përfshin metoda të ndryshme si inseminimin artificial, induksioni ovulacionist dhe fekondimin in vitro. Kjo vërtet është një arritje shkencore, e madhe sepse në materiali gjenetik i bashortëve, spermatozoidët e burrit dhe e vezët e gruas vjen në kontakt dhe bëhet fertilizimi jashtë trupit dhe në kushte laboratorike. Mëtej, veza e planuar ose zigota injektohet tek nëna biologjike. Edhe pse me anë të kësaj teknike shëndetësore kemi ngjizje dhe lindje të fëmijëve, përsëri kemi një antikap biologjik dhe etik që nuk duhet të tekalohet lehtë. Si nga rrezikshmëria e terapisë për ngjizjen e nënës, por dhe për fëmijën që mund të ngjizet me probleme, sepse sado që njeriu të mund të përparojë në teknologji, përsëri gabimet njerëzore nuk përjashtohen dhe megjithatë ka një mosprofundje mes naturalitetit në ngjizjen e një fëmije sipas rregullit të natyrës dhe bekimit të Zotit. Ngjizja nuk është një veprim mekanik seksual i elementeve gjenetik të burrit dhe gruas, por një bashkim shpirt dhe trup. Njëkohësisht ky bashkim lë gjumën psikosomatike tek embrioni që kur fillon jeta dhe ekzistenca si qenie njerëzore që në momentet e ngjizjes. Sot ka shumë debate midis mjekëve, teologëve, juristëve dhe shkencëtarëve të bioetikës sepse në fekondimin in vitro formohen disa zigota, bashkimi i spermës me vezën dhe vetëm ato që janë të shëndetshme vendosen në mitrën e nënës. Zakonisht dy dhe të tjera hidhen ose ruhen në kushte frigoriferike. Ky është një problem i madh biologjik dhe etik, sidomos për ne krishterët dhe është kundështuar nga teologët e krishterë, sepse për krishterimin jeta fillon në konceptim, ku bashkohet spermatozoidi me vezën. Prandaj, me këtë mënyrë kemi një vrasje abort, seleksionim, embrionesh që pavarësisht për masave, a i konsiderohet si njeri i vërtet si për para Zotit dhe për para shoqërisë njerëzore, aq më tepër edhe në konceptin ton teologjik. Sepse, ne të krishterë ortodoksë kremtojmë edhe ngjizen, zënjen, duke filluar që nga njerëzit e dhjatës e vjetër, profetët, si që ishte Johan Parencë të Pagëzor, po ashtu të Vigjeshë Zoja Shëmbari, po ashtu të birë dhe të fjales së Perëndisë, që u bë bir njeriu Zotit tonë Jezu Krisht. Shumë klerik dhe teolog shpreh kundra kësaj metode inseminimi artificial, in vitro, sepse këto probleme janë rezultat i përdorimit të teknologjisë moderne në aktin më personal dhe thellësi shpirtëror, si dhe në aktin më të shenjë të lidhur me shumë lëshmërin e mundësive ku varen mundësit të pakontrollueshme dhe pasojat të pashmangshme. Riprodhimi i asistuar përbën pa dyshim një nga më të shumëtat arritje mbreslënse të mjekësisë dhe shkencave biologjike me pasojat të rëndësishme sociale dhe është lidhur me lindjen e një qenie të re njerëzore, një ngjarje që mirë pritet me admirim, frikë dhe gëzim të veçantë. Megjithatë, në të njëjtën kohë problemi i shkallës së cilësisë së jetës së këtij të riu si qenie njerëzore dhe prindërit e saj nuk mund të ignorohen. Mitropoliti Nikolaos na thot: "Por sot po bëhet trendi një tjetër metodë inseminimi që quhet surrugacion, që akoma më shumë ka problematika biotike. Duhet dim se mënyra e surrugacionit është ku një grua tjetër që quhet surrugato ose zëvendësuese mbart në mitrën e saj fëmijën e dikujt tjetër të cilën ajo mbas lindjes ja u jep atyre që kanë porositur sipas një fiale, kontrate dhe pagese. Ekzistojnë dy lloje të ndryshme nënës surrogato. E para është surrogacioni tradicional, ku në këtë metodë bëhet inseminimi artificial i nënës surrogato zëvendësuese duke përdorur veza e saj me spermën e burrit apo babait që kërkon të ketë fëmijën, pra me donatorin kur i thon. Në këtë metodë, dhe pse kemi një inseminim artificial, problemi është se fëmia që lind nuk është se nuk ka lidhje
me nënës rrugatëm, pavarësisht se ajo e lind dhe e dorëzon tek donatorët sipas kontratës. Në këtë rast kemi një braktisje të fëmijës të vetë asaj që lindi sepse ai është fëmia e saj nga veza që u ngjiz. Mirë po kemi edhe një tradhtim bashkëshortore sepse kemi një palë të tretë që është futur mes çiftit donator që janë një mish në martesë. Prandaj është parë që kjo metodë dobëson marrëdhëniet martesore të çiftit sepse në qoftë se një nën surrogato patjetër mund të zhvillojë disa ndjenja intime ndaj dhurusit të spermës, sepse e thamë që kemi bashkim qelizor dhe genetik mes nënës surrogato dhe burrit që afron spermën dhe këtu ata bëjnë një mish mes tyre dhe pse bashkimi genetik është bërë në laborator dhe ata nuk ka pasur kontakt seksual. Për më tepër krijohet bashkimi shpirtëror tek elementi genetik që transferohet edhe energjive shpirtërore sepse njeriu i gjallë është një qenie shpirt-trup. Jo vetëm kaq, por burri mund ta perceptojë pjellorinë e nënës surrogato si një mrekulli dhe mund t'i atribuojë asaj më shumë vlera krahasuar me gruan e tij sterile dhe që nuk mund të riprodhohet dot. Në një situatë të tillë mund të rrezikojnë marrëdhëniet martësore të çiftit deri në divorc, ashtu si ka ndodhur shpesh. Ku, siç thash, personi donator kur ka marrë fëmijën nga gruaja surrogato, ka shkëputur marrëdhënien me gruan e tij dhe ka lidhur marrëdhënien me gruan surrogato sepse i ka lidhur fëmia. Por dhe ai bashkimi që kanë bërë ata pavarësisht në laborator. Por kemi dhe surrogacion gestacional. Në këtë rast kemi përsëri inseminim artificial, domethënë fertilizimin në mjetër, ku kemi edhe disa metoda alternative të tjera si formohet embrioni në kushte laboratorike dhe si injektohet tek mitra e gruas surrogato. Këto raste janë kur merret sperma dhe veza e prindërve të planifikuar dhe injektohet në mitrën mbarëse të gruas surrogato ose kemi një vezë të një donatore apo jo të gruas surrogato dhe bashkohet me spermatozoidin e babait të synuar ose spermatozoidi i donatorit me vezën e asaj që do të bëhet nën dhe kjo injektohet në mitrën e gruas surrogato. Ose kur elementet gjenetik të mashkull dhe femër janë të donatorve dhe injektohet zigota të gruas surrogato. Edhe pse gruaja surrogato në këtë rast nuk ka elementin e saj gjenetik të afruar si në surrogacionin tradicional që afron vezën e saj, përsëri, do dim se qelizat embrionale kalojnë të gruaja dhe anasjetës madje qelizat e fëmijës mbetën në trupin e gruas dhe ndimojnë atë që luftoj së mundjet e saj, që të ketë një periudhë formimi, pra shtatzënie sa më të mirë. Kështu, nuk mund të themi se në këtë rast gruaja surrogato thjesht e ka mitrën si një dhomë hotelleria, ashtu siç pretendohet, por ajo është lidhur pasgjithshmërisht nga ky kombinim qelizor me embrionin. Prandaj, përsëri dorëzimi i fëmijës mbas lindjes është një braktisje, si fizike ashtu dhe morale, madje poshtruese edhe shnjerëzore. Kjo vërehet edhe në lidhjen emocionale që krijon gruaja surrogate me fëmijën, por edhe në vrasin e ndërgjegjes kur ajo braktis fëmijën që lindi prej mirëtes së saj, pavarësisht se asaj i është dhënë ose bën një sugjestion vërtet se ajo nuk ka lidhje me embrionin, me fëmijën, po thjesht është një kuti mbarse dhe thjesht po bën një punë kundrejt pagesës dhe kaq. Ngjizja, mbartja, formimi dhe lindja e një fëmije nuk është punë, por misioni më i lartë i qenë njerëzore, burrë dhe grua dhe sidomos i gruas që bëhet automatikisht nëna e fëmijës, edhe kur kemi inseminimin artificial me surrogacion si tradicional dhe gestacional. Në tilla raste kemi edhe probleme tjera etike që kanë pasojë jo vetëm tek të rriturit, por dhe tek fëmija. Kush është problemi? Kur fëmijët e porosit një prind, për shembull single, apo një çift homoseksual, atëherë fëmija ngjizet dhe lindet duke u mohuar e drejta e zgjedhjes. Ai vendosën në një habitat jo natural për rritjen dhe edukimin e tij dhe kur fëmia të rritet dhe të kuptojë do të ketë patjetër impaktin e tij negativ në aspektin psikologjik dhe social ose do të ketë keq rritje jashtë naturalitetit me prindet dhe ambientet ku ai vendoset. Pra, ky fëmijë i cili si them porositet me një grua surrogato, siç e dëgjuam, merret nga çiftet të cilët
ose nga persona të cilin nuk janë natural, si prindet single që duan të jenë të vetmuar, që nuk duan bashkim me një person tjetër, ose homoseksual. Pa tjetër që ky fëmijë pa e pyetur atë, lindet ose vjen dhe rritet në ambient jo natural dhe kjo do ketë shumë probleme kur ai të rritet. Të rritur nuk duhet të harojnë se fëmija nuk është një send, apo detal, kukull, apo robot, që krijohet nëpërmjet teknologjisë, por një qenie unike njerëzore, e krijuar si pas ikonës së Perëndisë, me personalitetin e tij të veçantë, i cili ka të drejta si të gjithë njerëzit të ngjizet, të lindet dhe të rritet në kushtet e natyrshme sipas rregullit të krijesës dhe krijuesit. Asnjëherë nuk duhet menduar se krijuesi dhe feja në Zotin janë kundër shkencës. Përkundrazi, në Bibël lexojmë këtë fjalë, do të thonë se për rolin e shkencës së mjekësisë dhe mjekut. Nderoje mjekun sikur se i takon sepse dhe atë ka krijuar shpëtimtari, ka krijuar i shumë larti. Ka raste ku shërimi është në dorë të tyre, por dhe ata i luten Zotit që ti drejtojë në njohje të së vërtetës e ta shpëtojë të sëmurin. Por shkenca mjekësisë dhe roli i mjekut ka një kufi etik dhe moral. Nuk kanë të drejta supreme mbi njeriu. Atë ka vetëm krijuesi, Zoti. Ngjizja një qenie njerëzore në laboratorin e ftohtë, larg nga ndjenjat dhe emocionet e kontaktit seksual natyral, ku çifti bashkuar në dashuri, agape dhe eros bëhet një mish i vetëm, ka si pasojë direkte shenjtërimin e kontaktit bashkëshortor, i cili është i bekuar në martesë dhe shenjtërohet nga kisha në misterin e martesës ku merr bekimin e Zotit dhe urimin për fëmin. Shikoni çfarë urate ju jep kisha ortodokse atyre që vinë të martohen. O Perëndi, shenjë që formove njeriun prej dheu dhe për brinjës së ti krijove gruan dhe ja dhe si ndihmëse, sepse kështu i pëlqeu madhërisate, që njeriu të mos jetë i vetëm mbi dhe. Ti dhe tani o Zot, ndeje dorën tënde prej banesës sate të shenjë dhe bashkoje shërbëtorin tënd filanin me shërbëtorin tënd filanin, se me anën tënde bashkohet burri me gruan, bashkoj me një mendim, kurozoj me një trup, falo, frute, barku dhe gëzim me fëmi, se ty se ju ti është pushteti dhe joti është mbretëria, fuqia dhe lavdia a atit birë dhe shpirtit shenjë tani e për herë e në jetë tjetër. Pra, kjo është një uratë si shtam për çiftin në misterin e martesë në kishën ortodokse. Prandaj, edhe pse krijimi i njeriu në një laborator me të vërtetë është një arritje e madhe për shkencën, kjo nuk justifikon humbjen e naturalitetit të ngjizjes. Lindjes së një qenie njerëzore sepse kështu sfumohet apo humbet identiteti njerëzor dhe ai kthehet në një mall për konsum apo thjesht për argëtim. Nuk të të çuditemi se sot surrogacioni është kthyer në një industri me fitime shumë të mëdha për kompanitë që organizojnë surrogacionin si atë legal, por dhe atë ilegal. Ky fundit funksionon dhe në Shqipëri, ku edhe pse nuk ka një ligj pro ose kundër, përsëri surrogacioni kryhet dhe duke qenë çmimet më të lira në tregun ndërkombëtar, atëherë ka një kërkesë të madhe nga klientët brenda dhe jashtë vendit. Në qovë se mija nuk sigurohet me rrugë natyrore, por me teknologji, aji atere edhe mund të refuzohet. Një qasje tjithësh e krasushme me trajtimin e foshin njëzore si një mal për shqitje, si pas shive të atyre që e kërkojnë dhe kjo është përkasisht e njëtë me sklavërimin. Ka raste që ata që kanë porositur fëmijën, për arsye të ndryshme nuk e marrin fëmijën dhe refuzojnë, për shembull fëmia mund dalë me probleme shëndetësore, ose nuk mund përballohet të pagesa financiare, ose vdesin në porositësit, donatorët. Çfarë do të bëhet me këtë fëmijë që lind nga një nën surrogato dhe ajo e braktisë dhe porositësit nuk e marrin dhe kontrata prishet pavarësisht pagesave? Do të vritet me abort apo do të lind? Kush do ta marrë? Kompania apo do të shitet si mall konsumi në tregun shënjerëzor për transplantet të organeve, apo të kënaqësive të manjakëve, apo akoma më keq për t'u marrë me storturave nga trupi i tyre adrenokrom, që shitet miliarderëve si drogë për rinimin e tyre pervers, apo do të rritet dhe do të përgatitet si ushtar mish për top për elitrat dhe ushtritë e tyre? Dhe pse mund ketë arsye të justifikuar në thonjza, në pamundësi të nënave për të bërë fëmijë në mënyrë naturale, sot surrogacioni po bëhet një trend në rritje dhe një nga reklamat e VIP-ave, artistave të famshme sipas botës që duke pasur para, mendojnë se mund të bëjnë gjithçka me tekat e tyre manjake. Sot surrogacioni po e kërkojnë më shumë gra që nuk duan të kenë fëmijë naturalisht sepse ato duan të shmangin mundimet e lindjes,
problemet e shëndetit, deformimet e barrës, karrierën, ose duan të kenë prindërim single, si shtam, apo janë çifte homoseksuale. Por këtë arsye kërkojnë të kenë një fëmijë në këtë mënyrë që është një mohim i ndjenjes së amësisë. Kjo grua ose kushdo që do të marrë këtë fëmijë në zotrim, nuk do ta dojë natyrshëm fëmijën sepse ajo refuzoi dhe nuk u bë një mish me fëmijën, as fëmia me atë. Kështu do të ketë probleme psikologjike dhe sociale midis prindërve që kanë porositur fëmijët dhe fëmijëve të ardhur nga gra surrogato. Ashtu siç e shikojmë dhe dëgjojmë që gratë që kanë zgjedhur këtë mënyrë të amësimit janë penduar për atë që kanë bërë. Por dhe gratë surrogato mos mendojnë se janë duke kryer një profesion dhe nuk ka asnjë lloj përgjegjësie për fëmijën që mbillet, formohet dhe lindet nga mitra e tyre. Sikur po bëjnë një punë të ndershme që edhe pse kur pyeten japin përgjigje tipike, nuk e kam menduar kurrë që është foshnja ime, nuk është foshnja ime, por vetëm e mbaj dhe ndihem si në një hotel, nuk ndjeva asnjë angazhim, pasi gjithmonë e kisha parasysh që nuk më përkiste mua etj etj. Përsëri, ndërgjegja që është zëri i Zotit i akuzon ato gra surrogato që pavarësisht rrethanave kanë kryer një mëkat, madje një krim antihuman, dhe patjetër do të përgjigjen në mos përpara njerëzve do të japin llogari përpara Zotit dhe fëmijëve të tyre që i braktisin. Amësia zëvendësues, qoftë altruist ose jo, bën që gruaja ta shohë veten si një mjet riprodhues dhe zhduk marrëdhënien natyrore mes nënës dhe fetusit, fëmijës, duke ulur dinjitetin e gruas sepse e tregon trupin e gruas një arë që mbidhet dhe koret për fitime. Surrogacioni konsiderohet prostitucion, ashtu si një grua e jep trupin e saj dikujt për kënaqësi në këmbim të pagesës, kështu ajo jep edhe mitrën e saj kundrejt një pagese. Praktika e zëvendësimit garanton një pamje utilitare të dimensioneve më intime të trupit të një gruaje e cila ndonjëherë merret me qira për para ose jepet huam për miqësi. Gjashmëria me prostitucionin apo shturin janë të dukshme, na thotë atë Philip Le Master. Patjetër kjo është dhe një axhet me një prapavit të fshehtë me qëllim antihuman që duan të krijojnë fëmijë me inseminimin artificial si kafshët, si me surrogacion apo dhe vetëm me mitër artificiale, sepse duan që të ngjizet dhe lind një brez pa dashuri, me ftohtësi e armiqësi në familje mes prindërve, fëmijëve që pastaj ti matrikojnë dhe ti përdorin si makina të gjalla për agjendën e tyre osforike të kohës së New Age, që cilësohet si koha e Antikrishtit dhe si koha më famkeqe dhe më shnjërzore në historinë e njerëzimit. Si përfundim, ato çifte që nuk kanë fëmijë natyror duhet dinë se lindja e fëmijës nuk është qëllimi i martesës, por bërja një e çiftit ashtu si tha te Zoti. Njeriu do të lërë atin dhe nënën e vet do të bashkohet me gruan e tij dhe do të bëhet një mish i vetëm. E kemi te Zanafidha, te Bibla. Çifti bëhet një mish edhe ku nuk ka fëmijë. Prandaj në krishterim edhe ku çifti për shkak të infertilitetit ose shtërpësisë ose nga vullneti i Zotit nuk ka fëmijë, përsëri martesa është e suksesshme. Por vetëm shmangja e fëmijëve nga rehatia personale nuk është e pranueshme, madje cilësohet mëkat. Ktu futet edhe surrogacioni. Gjithçka shikohet dhe trajtohet në vullnetin dhe dashurinë e Perëndisë. Prandaj kisha nuk e shikon shtërpsinë si një tragjedi, por si një mundësi që Zoti i jep që martesa të marrë një karakter më shpirtëror, madje e thret çiftin të bëjë një vepër më të madhe të prindërimit sa i natyror, pra të bëjë prindërim shpirtëror, që do të thotë të adoptoj fëmijë i jetim ose të braktisur. Birësimi është veprimi më i madh uman sepse se sa të pasurit fëmijë natyral. Shën Kozmaj i Tolis thoshte në lidhje me këtë: Merë o vëlla dy djem të varfër që ti bësh djem shpirtëror, të kesh problem nga Perëndia dhe nderojnë edhe njerëzit. Në birësim jo vetëm prindit adoptues bekohen nga Zoti dhe nderohen nga njerëzit, por dhe fëmia që ata po do të arrisin, kur të rritet dhe do të kuptojnë mirësinë e tyre, do t'i dojë dhe do t'i nderojë më shumë sikur ata të ishin qenë prindërit e tij natyror. Fëmijët që janë në jetë me surrogacionin kur të rriten dhe të marrin vesh janë lindur me një grua surrogato sepse nëna e tyre i refuzoi refuzoi ngjizje natyrale për arsye egoiste, do të reagojnë keq, madje janë ndarë nga prindit e tyre, porositët dhe i kanë mallkuar ata, pra këta prindër që gjenden në këtë mënyrë antihumane që ata të ngjizen dhe të linden. Por jo vetëm fëmijët, por mbi gjitha Perëndia, Krijuesi dhe Gjykatësi do t'i dënoj ato vetë që kërkuan këtë mënyrë antihumane për të patur një fëmijë bashkë me gratë surrogato që pranuan për para
dhe të gjithë ata që e ligjëruan dhe kryen dhe e industrializuan sot këtë skllavëri fëmijësh për fitimesh njerëzore, duke thënë të gjithëve, Zoti dhe Krishti. Mirë bota për skandalet, sepse është e nevojshme të vinë skandalet, po mirë ai njeri që për fajt të cilit do të vinë skandali. Pra, të dashur më Krishtin, ne trajtuam surrogacionin nga këndvështrimi i krishterë, që pa tjetër është kundra, dhe kjo është misioni që ka kisha, që thotë të vërtetën me dashuri, jo vetëm kisha asociacion, por gjithë në të krishterë, duhet të themi këtë të vërtet, sepse Zoti na ka dhënë këtë mision, të jemi drita e botës, pra të ndryqojmë njerëzit që janë në errësirë, dhe mbi gjitha ata njerëz të cilët të frymëzuar nga një frymë e errët demoniake, kërkojnë ta tjetërsojnë naturalitetin e qenjes njerëzore, ta kthejnë nga një qenie njerëzore sipas ikonës Perëndis thjesht në një mjet, si në një mall që shitet dhe blihet, siç është edhe fenomeni i surrogacionit. Të dashur më Krishti, mendoj të këtu ta mbyllim këtë mision, por takuar në emisionin tjetër, deri atëherë miru pafshim, vazhdojmë të përshëndesim një tjetrin me përshëndetje paskale, Krishti unë gjallë, vërtet unë gjallë.